Numri i të rinjve që kthejnë syt nga zanatet ka njohur një rritje edhe në këtë vit shkollor, ku në arsimin e mesëm profesional figurojnë të regjistruar të paktën 5% më shumë nxënës krahasuar me një vit më parë. Në shkollën teknike elektrike Gjergj Canco në Tiran, mësuese Emanuela Shehu vëren se mundësit e praktikave dhe punësimi që në bankat e shkollës është një përparësi shumë e mirë për nxënësit. Në profesionin si inxhinier kam gati 30 vjet, ndërsa si mësuese në shkollë teknike mbi 15 vjet. Për vajzat është profesion i mirë, do të thosha unë, por që trendi është ulës. Vajzat nuk para e kërkojnë. Po thuajse që në vitet e tretë janë të punësuar të gjithë. Dhe shkolla ka dhe shumë lidhje me biznesin. Që në vitet dytë fillojnë të njihen me biznesin, të bëjnë më pak orë, përsa në vitet e tretë po thuajse janë të gjithë të punësuar. Gjysmat e orëve mësimore, këto i kanë praktik në biznes. Janë tepër të komunikueshëm, të shkathët, praktik, e duan profesionin e vetë, interesohen dhe mësojnë. Vetë nxënësit vlerësojnë mundësit që kanë për të punësuar, por edhe faktin që certifikatat e kualifikimit apo diplomat e tyre njihen edhe jashtë Shqipërisë. Jam në vitin e tretë në profilin instalime elektrike, civile dhe industriale. Tregu i punës ka nevoj për teknik, kemi mundësi të futemi direkt në punë, pasi diplomat tona një edhe jashtë vendit. Ne fillojmë praktikën që nga viti parë, kemi praktikë që nga viti parë, tashi në vitin e tretë ne jemi njohur me ato njohurit dhe arrim të bëjmë punë në biznese. Mësuesit shprehen se ndër të tjera edhe teknologjia e informacionit po tërheq gjithnjë e më shumë nxënës bazuar në kërkesat e tregut dhe pagesat e kënaqshme.